Këto janë zyrat ku qëndron administrata e ndërmarrjes publike komunale komunalet në Kërqof. Barakat e vjetra dhe të paregulluara me dyer dhe dritare drurit të vjetërsuara. Në shikim të parë, nuk të japim përshtypjen se janë zyra ku qëndrojnë të punësuarit, por duken si objekte të braktisura prej kohësh. Këto prapameje janë zyrat në të cilat qëndrojnë të punësuarit e ndërmarrjes publike komunale komunalet në Kërqof. Këto zyra nuk kanë as pak kushte për të zhvilluar detyrat ditore që i kanë të punësuarit. Këtu punojnë në këtë ndërmarrje në fakt punojnë afro 250 të punësuar. Kryetari Komunës së Kërqovës Fatmir Dehari tha se prioritet kanë nevojat e qytetarëve, si ujësjellësi, kanalizimi, rrugët, rrugicat e tjerë, ndërsa objektet komunale prioritet do të jenë vitin që vjen. Edhe të ndërmarrja komunale komunales me lejonit theksoj se nga një gjendje apo nga një situatë që e kam quajtur në shtratin e vdekjes, dhe sot, 7 vite pas, një ndërmarrje e cila është prezent në çdo veprimtari të saj, në çdo cep të qytetit dhe vendbanimeve tona në përjashtim aty ku nuk është faq interesi thjesht vullneti i qytetarve për të menaxhuar ndërmarrja dhe me mjaft sukses ka arritur që të realizoj punën e saj. Jashtë asaj që objektet komunale apo zyrat e administratës ndërmarrjes komunale plotësojnë apo nuk plotësojnë kushtet për një situatë më të rrahshme për të ushtruar detyrën. Siç na tha nga kjo ndërmarrje, këtu nuk është investuar me qëllimin se kjo ndërmarrje do të kalonte në hapësirat e objektit të komunës, ndërsa komuna do të transferohej në një objekt tjetër. Ndërmarrja komunale komunalec veprimtarinë e saj e kryen në qytetin e Kërqovës dhe në disa fshatra të kësaj komune.